Prokuroria e posaçme ka sekuestruar disa pasuri me vlerë rreth 1 milion euro të ish-shefit të forcave operacionale Oltion Bistri, i arrestuar në kuadër të operacionit Metamorfoza. Sipas PAK, pas hetimit pasuror për Bistrin, është evidentuar se që nga viti 2015 dhe në vim, ai dhe familjarët e afërm të tij kanë kryer disa transaksione të dyshimta në lidhje me shitjen dhe blerjen e pasurive të paluajtshme me një vlerë totale rreth 1 milion euro. Pasuritë e paluajtshme ndodhen të gjitha në Tiranë. Konkretisht janë sekuestruar 3 apartamente me vlerë 450.300 euro dhe 2 dyqane me vlerë 530.000 euro. 5 pronat e vendosura në sekuestro preventive nga SPA ka dyshime se nuk janë përfituar me burime të ligjshme. Bistri u arrestua më 27 korrik të vitit të shkuar në kuadër të operacionit të koduar Metamorfoza. Bashkë me tëra në pranga edhe ishkure prokurori Kuksi, Xhevair Lita, si dhe biznesmeni Pëllum Gjoka, të cilët vjojnë të qëndrojnë në qeli të akuzuar për disa vepra penale mes të cilave vrasje, trafik narkotikësh dhe korrupsioni gjyqtarve. Për llogari të këtij hetimi janë arrestuar 6 persona, ndërsa 9 të tjerë, mes të cilëve antar të fisit Bajri në Shkodër si dhe Ervis Martina janë shpallur në kërkim. Sipas PAK, ata janë përfshirë në disa episode të rënda kriminale të ndodhura në vitet 2020-2021. Komunikimet e tyre në emra të koduar në aplikacionet Sky dhe EncroChat ju servirën SPAK nga autoritetet franceze, belge dhe holandeze të drejtësisë. Sipas prokurorisë posaçme, referuar për mbajtjes së bisedave të transkriptuara të dyshuarit në role të caktuara, japin dhe marrin porosi për vrasje, koordinojnë veprime kriminale, si dhe mbajnë kontakte për favore të tyre me zyrtar të drejtësisë dhe policisë. Atëherë shohim pak cilat janë pronat e sekuestruara: 2 apartamente me sipërfaqe nga 400 metra katror me vlerë totale 400.000 euro. Një apartament me sipërfaqe 110 metra katror me vlerë 50.000 euro, një dyqan me sipërfaqe 125 metra katror me vlerë 300.000 euro, një dyqan me sipërfaqe 95 metra katror me vlerë 230.000 euro. Pra, pasuri me vlerë 1 milion euro, me çmimet e deklaruara në letra, me vlerë mund të shkojë edhe 2 milion euro nëse llogarisim me çmimet reale në Tiranë. Si mund të bëjë kaq pasuri një zyrtar i lartë i policisë? Duke vjedhur. Kikia, u përgjigje pari, po dëgjoni. Jo, sepse pyetja ishte drejt për drejt. Kjo është një modele tipik, apo shembull tipik të, jo thjesht të korruptimit, por të inkriminimit, sepse edhe pse korrupsioni është vepër kriminale, këtu nuk kemi të bëjmë thjesht me korrupsion, por kemi të bëjmë me një zyrtar policisë i cili të paktën, sipas akuzave të drejtanishme, është i përfshirë drejt për drejt në bashkëpunim me organizata kriminale, në bashkëpunim me trafiku në drogës, me vrasje, me zhdukje provash. Pra nuk është thjesht shpërdorimi detyrës dhe korruptimi ku nën presionin, le të themi, të paras, ka ndikuar duke mos kryer detyrën, duke manipuluar provat e hetimit e tjerë, por ka qenë aktiv në aktivitete kriminale. Dhe është një rast tipik i zyrtarit policisë, sepse kur korruptohet një zyrtar i administratës, dëmi mund të jetë vetëm financiarën. Kur korruptohet një zyrtar i këtij niveli në polici, dëmi është shumë fish më i madh dhe pasojat më të rënda. Ajër Mataj, se keni qenë drejtues policie, është e mundur që të pasurohet kaq shumë një zyrtar policie? Tani, a është e mundur? Është jo që është mundur, po e shohim ne, po. Jo, në si? Kuptimin, në qofse i ka përfituar nga familja ti, në qofse ka pasur atë ti biznes, ligjshëm dhe të rregull dhe ja ka dhëruar këtij, është mundur. Në aspektin e asaj që ky s'ka si lloj aktiviteti tjetër dhe mendoj që përderisa prokuroria ka vendosur sekuestër preventive mbi këto pasuri, do të thotë që realisht nuk ka pasur burim. Nuk justifikohen. S'ka pas burime të tjera të ligjshme për këto, për vendosjen e këtyre pasurive, pastaj vetëm atër mundësia vetë moshë që këtë e në vendosë mbi bazë natyrë lidhive që tha dhe Zoti Kikia, dhe thot mbi bazën e aktivitetet kriminal dhe lidhet e ti me grupet kriminale dhe shërbime që ka afruar në kundrejt parave dhe doshta dhe drejt për drejt edhe ndaj shkembimit e natyrës është mund t'jenë banesat. Pra ato shërbime që ka afruar grupeve kriminale ka morë dhe shpërblimin për kac. Por mund me bore për shtypje një diçka që ndoshta tutori i ti, në të cilin ne pamë dhe tek Metamorfoza operacioni, që prokuroria nuk ka vendosë në sekuestër
Doktor, ti keni fjalën për plumbgjokën, sepse Olton Bistri kujtojmë u zbulua që operacionet metamorfoze si informatori gjithçkaje. Çfarë ndodhen polici për llogaritë të gjokës, po. Jo se keq kuptuam se tutori mund të ishte ministri për shembull. Jo, jo, tutori kriminal, tutori kriminal. E ka fjalën për. Tanë ne atë flasim me atë çfarë kemi se ne si prokurori, që të kemi dokumentin. Tutori në momentin e parë kur është një zyrtar, tutori është eprori më i lartë. Po, ndoshta edhe mund të jetë eprori më i lartë. Mund të ketë hapi. Që nuk, ne kemi thënë shpeshherë dhe vazhdojmë ta themi, po. Që Olsi Bistrin, nëse s'kam shitje politike, që ta kalojmë pak më andej, që ndoshta ke qef, okay? Po s'pat pas shitje politike, ndoshta edhe deti ministri, s'ka qenë kaq i gjotë, kaq i zotit gjithu Shërbej grupe për kriminale. Ta shi e më i qartë. Këta e them unë, e kom thënë dhe herë tjera dhe e kom bindje që e them. Nuk është që e them për që dua, por është bindja ime, sepse një person i tillë, që është varësi drejtorit përgjithshëm të policisë, dhe emrohet dhe çemrohet me firmën e drejtorit përgjithshëm të policisë, nëse nuk ka mbështetje të fortë politike. Pra, nuk ka këllçe që të bëj veprime të tilla, mund t'japi, ku diun, në një moment, siç po morëm atë djalin e shefin e krimeve që doli prapë te ai Gjoni, që ka qenë një shef krimesh lokal, jep informacione për llogaritë një bande, por favorizimin ta filloi ka të policinë. Që jetë në këto nivele, sepse shefi operacional në aspektin realisht të termit fjalës operacional është struktura më e rëndësishme sot në policinë e shtetit. E kam shpjeguar edhe një herë që ta shpjegojmë struktura më e dashur për politikanët dhe që ta kuptojë edhe publiku. Kjo zyrë po pse e duan politikanët ta shpjegojnë pastaj? Kjo zyrë ndërton të gjitha operacionet e policisë, duke filluar nga përgjimet. Do thot gjitha përgjimet për llogaritë të gjithë strukturës policisë, jo për pjesën lokale, nëse drejtuesi lokal ka mundësin praktike dhe eficiencë e ti, e goditëse ndaj krimit është brenda asaj, po them qarku ti, ky e zhvillon gjithë përbitarinë e ti në tërë teritorin e Republikës Shqipërisë dhe koordinon gjithë punë e policisë kriminale në disa qarqe për llogaritë policisë shtetit. Duke filluar nga përgjimet që miren, si që janë dhe përgjimet për aprake dhe përgjimet, po themi, procedurale që bën prokuroria. Duke filluar nga veshgimet, duke ngrejtë, duke vunë dispozicion strukturat Surveimet, pra ka gjithë arsenalin teknik të policisë kriminale është në dorën e këti personi. Pra është, që fa të lojë strukturët tjetër, është më pak e dëmshme për policinë e shtetit se kjo strukturë kur korruptohet. Okay. Pra, në këta aspekt, unë mendoj dhe e kombindje që mbështetja ti nuk ka qenë thjesht e teknike nga në drejtorit të policisë shtetit, por ka qenë shtetje ma shumë politike. Politike, pa e ka ndruar ministra? Po, nuk është e sot në tuaj kjo ministra? Ne ne jemi mësur... Ministra të bërë që mi andruar të vëndë? Ne kemi thënë studje që po e... Nuk e di në shuar vite se ka shtrirë aktivitetin. Ne kur kemi thënë studje që po e mërojnë kriminella drejtorit të policisë qarqeve, nuk në është besu. Pasaj kur ka ndalë që nga përgjimet që kjo është kjo drejtorit të policisë u lidhë me këtë grup, e kuptoj. Kështu që prokuror, përpara se të pyes drejt për drejt për disa informacione edhe rreth prokurorisë posaçme me Kasapin, ndërhyret e pak më parë është operacionalia, është strukturë që duan, jo, nuk thashëm delikate, por që pëlqejnë shumë politikanët. Është delikate dhe dashurojnë politikanët. Po pse? Është delikate dhe dashurojnë politikanët sepse gjatë zhvillimit të procesit që zoti Hajdarmata shpjegoi që ka funksion kjo strukturë, është një strukturë e cila për arsye të kontrollit politik që mund t'i bëj kundështarve një zyrtar i qeverisë, e shfrytëzon më së miri këtë strukturë dhe ka prova dhe dyshime që kjo është struktuar. Si bëhet kontrolli? Kontrolli bëhet nëpërmjet grupeve të vëzhgimit dhe survejimit, ato që quhen grupet në terren që kontrollojnë. Po këto bëhen me letra apo pa letra? Të cilat përgjithsisht duhen bërë me urdhë të drejtorit përgjithshëm. Drejt kujt? Me urdhë të shënohet letër se autorizimi kush doli pastaj autorizim të prokurorit për rastin kur jeta shpjegoi. Pyetje, një politikan do të ndjejë kundërshtarin e tij, brenda apo jashtë partisë nuk ka rëndësi. Po duhet ta bëj këtë me letra, duhet të ketë një urdhër, duhet të ketë një arsye tim se pse do të ndiqet filani, pse do të vihet përgjim. Favorizon drejtuesin e kësaj strukture, duke e mbajtur në detyrë, duke e mbruar në atë detyrë, duke e mbajtur me, po themi, me mbështetje politike, ky drejtuesi, në rast se ka 10 punonjës policie të cilët i nis për të vëzhguar X kriminal, 5 prej tyre i shkëput dhe vëzhgojnë politikanin, realizojnë procesin teknik të gjithçkaje, pa u kontrolluar, do të
në teren nga drejtori përgjithshëm apo nga reprori kryesus. Pra, palëngjurëm për e këtë gjë në fund. Dhe duke raportuar drejt për zdrejti të kryeministri, të zëns kryeministri, për mënyrën se si kundështari ti politik ka vepruar. Kjo situat e cila mund të generoj vetëm palishmëri, duhet kontroluar në përmjet të urdrave që janë me shkrim, duhet kontroluar në përmjet prokurorit. Prokurorit që të bëjt diçka të tilë, po pra pikërish kjo është situata. Duke mos u bërë me shkrim, kthehet në një veprimtari kriminale. Duke u kthyer në një veprimtari kriminale, prodhon dhe asete kriminale. Dhe duke prodhuar asete kriminale, prodhon dhe pasuri. E ke analizë, e ke hamendësim ta, apo e ke informacion? E kam dyshim. E ke dyshim. Okay, dhe sekuestro preventive pikërisht të gjë ka bërë me të drejtë prokurorie posaçme, pa hyrje ligji antimafia ka vendosur sekuestron preventive, sepse sekuestro preventive përvetëse sekuestron produktet e veprës penale, parandalon dhe kryerjen e veprimeve të tjera penale në, jo vetëm shitjeve, po edhe veprimin. Të nase ti si person disponon këtë pasuri me rrezikshmërinë tënde, nëpërmjet saj pasurie mund të kryesh vepra tjera penale. Dhe kjo është një ndër elementët kryesor të sekuestrës preventive. Dhe elementi dytë, që është paragrafi tjetër i këtij neni 274, është që ti ke përfituar nga veprimtaria jote kriminale pasuri dhe unë do t'i vendosë sekuestro preventive derisa të vendosë për konfiskimin e tyre. E përsëris, fakti që në policinë e shtetit ka zyrtar të cilët kanë pasuri të tilla tregon minimalisht emergjencën e vetingut objektiv në policinë e shtetit, i cili është zvarritur në kaq vite. Se në rast se do të kishim një veting efektiv në policinë e shtetit, pak të ndonë kishim mësuar për disa arsye të shkarkimit të njërit apo tjetrit oficer ose pasuritë që ky apo ai oficer policie do kishte. Prokuroria e posaçme bëri sot me dije se nga hetimet e kryera dhe provat e deritanishme dhe jam duke cituar, është evidentuar se që nga viti 2015 në vijim, Olton Bistri dhe familjarët e afërm të tij kanë kryer transaksione të dyshimta në lidhje me shitjen dhe blerjen e pasurive të palyshme në një vlerë totale rreth 1 milion euro. Mund ta detajosh nëse ke informacion çfarë ka gjetur SPAK, çfarë dyshon, fshehje e pasurie, ulje vlerash? Po tani SPAK tani nga përgjimet që kanë dalë, zotëria në fjalë, lajmëronte që në kohën kur ka qenë shef i komisariatit numër 2, në kohën e lojrave të fatit, lajmëronte personin tjetër të arrestuar, Plum Gjokën, lidhur me operacionet që kryente policia. Dhe që prej këti viti, se bëtë fjalë për këtu e 9 vite më parë, me sa duket ka filluar të përfitoj. Përfitimet cilat fillimisht kanë qenë tek lojrat e fatit, duke dhënë informacione për operacione të cilat kryen dhe më pas me ngritjen detyrë të zotërisë, tashmë informacioni është klasifikuar pak më lart. Informacioni ku ka shkuar? Informacioni ka shkuar tek grupe kriminale. Informacioni ka shkuar sërish tek ish biznesmeni dhe ky i arrestuar Plum Gjoka, pastaj është përfshirë akoma më shumë në qarkun e Shkodrës. Zotëria ka qenë dhe drejtori policisë Lezhës, tani ndoshta jo çdo gjë ka dalë, por tarish që në emër të vllajit, në emër të bashkëshortes, në emër të prindërve, të vendosësh pasuri 1 milion euro apo 2 apartamente me vlerë totale, me sipërfaqe totale 800 metra dhe dyqane në për Tiranë, unë nuk dua ta ludoj, por kjo të bëngë dyshosh, dakord. Nuk ka nevojë ta dyshosh. Kjo të bëngë dyshosh, sepse dhe sa mirë ndonjëherë. Sa kohë dyshon edhe SPAK, po sekuestro. Sa mirë që prokuroria me nënkryes SPAK tashmë ka filluar të vendosë sekuestro. Shpresoj mos të jenë si ato sekuestrot e OFL-s, ëh, se kemi edhe atë strukturë tjetër. Çfarë bëma ato sekuestrot? Po gjithashtu s'u bë asgjë pra. Domethënë shpresoj që mos të jenë sekuestro të tipit OFL. Dhe shpresoj që sekuestro të tilla të shkojnë deri në fund me konfiskim, se ne themi u sekuestrua dhe mendojmë se u mbarua. Por në të vërtetë s'u mbarua asgjë. Ka një problem shumë të madh që Kasapi përmendi, le të themi pak karrierën e oficerit të arrestuar tashmë. Por dyshimet kanë qenë gjithmonë të forta kur bota e krimit në vend apo përveç korruptimit për të përfituar lehtësira apo informacion
filloi të sponsorizoi ngritjen në karrierë të njerëzve të saj brenda strukturave të policisë. Pra, duke i korruptuar, apo duke sponsorizuar, financuar njerëzit e saj që të futen brenda strukturave dhe duke i mbështetur që të bëjnë karrierë për të çuar në vendet kyçe ku intereson që të kenë nën kontroll. Ky ka qenë problemi më i madh, dhe nuk di nëse vetingu sado i drejt për drejt apo transparent mund bëhet, mund të shkoj deri në prerjen e këtyre fieve. Ka patur informacione më herët, ka patur informacione më herët që rezultat pozitiv. Grupet kriminale dërgonin një të ri në Akademinë e Policisë, enkas për ta shkolluar për këtë fushë, pastaj për ta suportuar, për ta emëruar në struktura dhe duke e nxitur të bëj karrierë të shpejtë për ta çuar deri në majat më të larta dhe për ta patur njeriu në tyre. Sepse, përmes korruptimit nuk kishim besim tek zyrtarët si të thjesht i paguanin për i farkuar, por të fusin njerëzit e tyre. Dhe ky ka qenë vërtet një problem, nuk di nëse është ende i pranishëm. Do presim shohim çfarë do ndodhë dhe me këtë dosje që është në duart e prokurorisë, në duart e SPAK-ut. Unë i kam mbaruar minutat. Faleminderit Hedi Armati që ishte mua, prokuror Beci, faleminderit Nikia Kasapi, faleminderit për kontributin që dhatë sot. Sonte në Opo, ne shihemi nesër mbrëmje në orën 21 në Opo në 24, si gjithmonë natën e mirë.